Data 4 mars. Eksodi, kapitulli 15. Atëherë Mojsiu dhe bijtë e Izraelit i kënduan këtë kantik Zotit dhe folën duke thënë: Unë do t'i këndoj Zotit, sepse u lartësua shumë, hodhi në det kuaj dhe kalorës. Zoti është forca ime dhe kantiku im, ka qenë shpëtimi im. Ky është Perëndia im, unë do ta përlëvdoj. Është Perëndia i atit tim, unë do ta lartësoj. Zoti është një luftëtar, emri i tij është Zoti. Ai hodhi në det qerret e faraonit dhe ushtrinë e tij. Luftëtarët më të mirë të tij u mbytën në detin e kuq. Ata mbulohen nga humnera, ranë në fund si një gur. E djathta jote o Zot është e mrekullueshme në fuqinë e saj. E djathta jote o Zot i dërmoi armiqt. Me madhështinë e madhërisë sate ti përmbys ata që ngrihen kundër teje. Ti nxjerr jashtë zemërimin tënd, ai i prish ata sikur të ishin kallamishte. Sa të shfrysh nga vrimat e hundëve, ujrat janë grumbulluar, valet janë ngritur si një mur dhe dallgët janë përforcuar në zemrën e detit. Armiku thoshte: do t'i ndjek, do t'i arri, do të ndaj kufomat, lakmia ime do të ngopet mbi ta, do të zhvesh shpatën time, dora ime do t'i shfaros. Po ti dërgovi jashtë frymën tënde dhe deti i mbuloi, u mbytën si plumbi në ujrat e fuqishme. Kush barazohet me ty midis perëndive, o Zot? Kush barazohet me ty i mrekullueshëm në shenjtëri, i madhërishëm në lëvdata, o çuditbërës? Ti shtrive dorën e djathtë dhe toka i gëlltiti. Me mëshirën tënde ke udhëhequr popullin që e ke shpenguar, me forcën tënde e ke quar drejt banesës sate të shenjtë. Popujt e kanë dëgjuar këtë dhe dridhen. Ankth i kanë bërthyer banorët e Filistinës, që tani krerët e Edomit e kanë humbur, të fuqishmit e Moabit i ka zënë frika, tërë banorët e Kanaanit po shkrihen. Frika dhe tmerri do të bjerë mbi ta. Fal forcës së krahut tënd do të bëhen të palëvizshëm si guri, derisa populli yt o Zot të kaloj, derisa të kaloj populli që ti ke bler. Ti do t'i futesh dhe do t'i vendosësh në malin e trashëgimisë sate, në vendin që ke përgatitur o Zot për banesën tënde, në shenjtërorën që duart e tua o Perëndi kanë vendosur. Zoti do të mbretërojë gjithnjë për jetë. Pasi kuajt e faraonit me qerret e tij dhe kalorësit e tij kishin hyrë në det, dhe Zoti kishte mbërthyer mbi ta ujërat e detit, por bijtë e Izraelit kishin ecur në mes të detit në të thatë. Atëherë profetesha Miriam, motra e Aronit, mori në dorë dajren dhe të gjitha gratë ndoqen nga pas me dajre dhe me valle. Dhe Miriami u këndonte atyre: Këndojeni Zotit, sepse u lartësua shumë, hodhi në det kuaj dhe kalorës. Pastaj Mojsiu i nisi izraelitët nga deti i kuq dhe këta u drejtuan nga shkretëtira e Shurit. Ecën 3 ditë në shkretëtirë dhe nuk gjetën ujë. Kur arritën në Mara, nuk mundën të pinë ujërat e Marës, sepse ishin të hidhura, prandaj ky vend u quajt Mara. Atëherë populli murmuriti kundër Mojsiu duke thënë: Çdo të pim. Kështu ai i bërtiti Zotit dhe Zoti i tregoi një dru. Ai hodhi atë në ujë dhe ujërat u bën të ëmbla. Atje Zoti dha popullit një ligj dhe një dekret dhe e vuri kështu popullin në provë dhe tha: Në qoftë se ti dëgjon me vëmendje zërin e Zotit Perëndis tënd dhe bën atë që është e drejtë në sytë e tij dhe dëgjon urdhërimet e tij dhe respekton tërë ligjet e tij, unë nuk do të jap asnjë nga ato sëmundje që u kam dhënë egjiptasve, sepse unë jam Zoti që të shëron. Kështu arritën në Elim, ku kishte 12 burime ujë dhe 70 palma, dhe e ngritën kampin e tyre pranë ujrave. Luka, kapitulli 18. Pastaj u tha atyre edhe një shëmbëltyr për të treguar se duhet lutur vazhdimisht pa u ligështuar duke thënë: Në një qytet ishte një gjykatës që nuk kishte frikë nga Perëndia dhe nuk kishte respekt për njeri. Tani po në atë qytet ishte një grua e veje që shkonte tek ai duke thënë: Ma jep të drejtën para kundërshtarit tim. Por një farë kohe ai nuk deshi ta bënte. Por pastaj tha me vete: Megjithse nuk e kam frikë Perëndinë e as nuk përfill njeri, duke qenë se kjo grua e veje po më mërzit, do t'ja jap të drejtën që të mos vijë në fund e të më çaj kokën. Dhe Zoti tha: Dëgjoni që thot gjykatësi i padrejtë. Vallë Perëndia nuk do t'u jap të drejtë zgjedhërve të tij që bërtasin ditë e natë ndaj tij? A do të vonoj vallë të ndërhyjë në favor të tyre? Po, unë ju them se ai do t'u jap të drejtën së shpejti. Po, kur të vijë biri i njeriut, a do të gjej besim mbi tokë? Por ai e tha edhe këtë shëmbëltyr disave që pretendonin se ishin të drejtë dhe i përbuznin të tjerët. 2 njerëz u ngjitën në tempull për të lutur. Njëri ishte farise dhe tjetri ta grambledhës. Fariseu rrinte në këmbë dhe lutej në vete kështu: O Perëndi, të falenderoj që nuk jam si njerëzit e tjerë, grabiqar të padrejtë, kurorshkelës dhe as si ky ta grambledhës. Unë agjëroj 2 herë në javë
dhe jap të 10 e gjithë shkaje që kam. Dhe ta grambledhësi rrinte nga larg dhe as që guxonte t'i çonte syt drejt qiellit, por rrihte kraharorin e vet duke thënë: "O Perëndi, je i mëshirshëm ndaj meje mëkatarit." Unë po ju them se ky dhe jo tjetri u kthye në shtëpinë e vet i drejtësuar, sepse kushdo që lartësohet do të përulet, dhe kush përulet do të lartësohet. Por i prunë edhe disa fëmijë të vegjël që t'i prekte, por dishepujt kur pan këtë i shortuan. Atëherë Jezusi i thirri fëmijët pranë vetes dhe tha: "I lini fëmijët të vinë tek unë dhe mos i pengoni, sepse për të tillë është mbretëria e Perëndisë. Në të vërtetë po ju them se ai që nuk e pranon mbretërinë e Perëndisë si një fëmijë, nuk do të hyjë në të." Dhe një nga krerët e pyeti duke thënë: "Mësuesi i mirë, ç'duhet të bëj për të trashëguar jetën e përjetshme?" Dhe Jezusi i tha: "Përse më quan të mirë? Askush nuk është i mirë përveç një të vetmi, do me thënë Perëndisë. Ti i nje urdhërimet, mos shkel kurorën, mos vrit, mos vidh, mos thuaj dëshmi të rreme, ndero atin tënd dhe nënën tënde." Dhe ai tha: "Të gjitha këto i kam zbatuar që nga rinia ime." Si e dëgjoi, Jezusi tha: "Të mungon akoma një gjë. Shit gjithë sa ke dhe shpërndaju atë varfërve, dhe do të kesh thesar në qiell, dhe eja më ndiq." Por ai kur i dëgjoi këto u trishtua shumë, sepse ai ishte shumë i pasur. Atëherë Jezusi kur e pa se ai ishte trishtuar shumë tha: "Sa është e vështirë për ata që kanë pasuri të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë, sepse është më e lehtë që një deve të hyjë nëpërmjet vrimës së gjilpërës se sa i pasuri të hyjë në mbretërinë e Perëndisë." Dhe ata që e dëgjonin thanë: "Po kush pra mund të shpëtohet?" Por ai tha: "Ato të pamundshmet për njerëzit janë të mundshme për Perëndin." Pastaj Pietri tha: "Ja, ne kemi lënë çdo gjë dhe të kemi ndjekur." Dhe ai u tha atyre: "Në të vërtetë po ju them, se nuk ka asnjë që ka lënë shtëpinë ose prindrit, ose vëllezërit, ose gruan, ose fëmijët për shkak të mbretërisë së Perëndisë, që të mos marrë shumë fish në këtë kohë dhe në botën që do të vijë jetë përjetshme." Pastaj i mori me vete të 12 dhe u tha atyre: "Ja po ngjitemi në Jeruzalem, dhe të gjitha ato që shkruan profetët për Birin e Njeriut do të përmbushen, sepse do të dorëzohet paganëve, dhe do të tallet, e do të shahet, dhe do të përshtyhet, dhe do ta fshikullojnë, do ta vrasin, dhe ditën e tretë ai do të ringjallet." Por ata nuk morën vesh asgjë nga këto. Dhe kjo fjalë për ta ishte e fshehur dhe ata nuk kuptonin ato që u ishin thënë. Dhe ndodhi që ndërsa ai po i afroi Jerikos, një i verbër ishte i ulur përgjatë udhës dhe po lypte. Dhe kur dëgjoi se po kalonte turma pyeti se ç'ishte kjo. Por ju përgjigjen se po kalonte Jezusi nga Nazareti. Atëherë ai thirrri duke thënë: "Jezus, biri i Davidit, ki mëshirë për mua." Dhe ata që ecin përpara e qortuan të heshte, por ai bërtiste edhe më fort: "Biri i Davidit, ki mëshirë për mua." Dhe Jezusi ndaloi dhe urdhëroi t'ia sillnin, dhe kur ju afrua e pyeti duke thënë: "Çfarë do ti të bëj?" Dhe ai tha: "Zot, të shoh përsëri." Dhe Jezusi i tha: "Shih përsëri, besimi yt të shpëtoi." Dhe në çast shikonte përsëri dhe e ndiqte duke përlëvduar Perëndin, dhe gjithë populli kur pa këtë i dha lavdi Perëndisë. Jobi, kapitulli 33. Tani pra Job, dëgjoj ato që kam për të thënë dhe vëro veshin gjithë fjalëve të mia. Ja unë po hap gojen dhe gjuha ime flet në gojën time. Fjalët e mia burojnë nga një zemër e drejtë. Buzët e mia do të thonë njohuri të pastra. Fryma e Perëndisë më ka krijuar dhe frymat e plotfuqishmit më jep jetë. Në rast se mundesh mu përgjigj, përgatitu gjithashtu të mbrosh pozitat e tua. Ja unë jam i barabartë me ty përpara Perëndisë, edhe unë jam formuar nga argjili. Ja, asnjë frikë nga unë nuk duhet të lemeris dhe dora ime nuk do të rëndoj mbi ty. Por ti u ke thënë veshëve të mi dhe dëgjova tingullin e fjalëve të tua që thoshin: "Unë jam i pastër, pa mëkat, jam i pafajm, nuk ka asnjë faj tek unë." Por Perëndia gjen kundër meje shkaqe armiqësie dhe më konsideron armikun e tij. I fut këmbët e mia në pranga dhe këshyr gjithë hapat e mi. Mirë pra, unë të them se këtu nuk ke të drejtë, sepse Perëndia është më i madh se njeriu. Pse hahesh me të, kur ai nuk jep llogari për asnjë nga veprimet e tij? Në fakt Perëndia flet në një mënyrë apo në një tjetër, por njeriu nuk e vëre. Në një ëndër, në një vegim të natës, ku një gjumë i rënd i zë njerëzit, kur dremitin në shtretërit e tyre, atëherë ai hap veshët e njerëzve dhe vulos paralajmërimet që u bën, për ta larguar njeriu nga veprimet e tij dhe për ta mbajtur larg nga kryelartësia, për të shpëtuar shpirtin e tij nga gropa dhe për të penguar që jeta e tij të mbarojë nga shpata. Njeriu paralajmërohet gjithashtu me dhëmbje në shtratin e vet dhe me torturën në pandërprerje të kockave të tij. Aq sa i neveritet buka dhe madje edhe ushqimet më të shijshme. Mishi konsumohet sa hapen mbyll syt, ndërsa kockat e tij, që më parë nuk dukeshin, tani dalin jashtë. Kështu shpirti i tij afrohet gropës dhe jeta e tij
atyre që sjellin vdekjen. Por në rast se pranë këtij ka një ëngjël, një interpretues, një i vetëm ndër 1000 që t'i tregojë njeriu detyrën e tij, Perëndisi vjen keq për të dhe thot: kurseje që të mos zbres në grop, gjeta shpengimin për të. Atëherë mishi i tij do të bëhet më i freskët se kur ishte fëmijë dhe ai do të kthehet në ditët e rinisë së tij. Do t'i lutet fort Perëndis, do të gjej hir pranë tij dhe do të mund të sodis fytyrën e tij me gëzim, sepse Perëndia do ta ketë rivendosur njeriu në drejtsinë e tij. Duke u drejtuar njerëzve do të thotë: kam mëkatuar dhe kam shkelur drejtsinë dhe nuk u ndëshkova siç e meritoja. Perëndia e ka shpenguar shpirtin tim që të mos zbriste në grop dhe jeta ime mund të shohë dritën. Ja, Perëndia e bën këtë 2 herë, 3 herë me njeriu, për të shpëtuar shpirtin e tij nga gropa dhe për ta ndriçuar me dritën e jetës. Ki kujdes Job, dëgjom, rrin heshtje dhe unë do të flas. Në qoftë se ke diçka për të thënë, përgjigj mu. Fol sepse do të dëshiroj atë të jepja të drejtë, përndryshe dëgjom, hesht dhe unë do të të mësoj diturinë. 2 Korintasve, kapitulli 3. A fillojmë përsëri të rekomandojmë veten tonë, apo mos kemi nevojë si disa për letra rekomandimi për te ju ose për rekomandime nga ana juaj? Ju jeni letra jone shkruar brenda në zemrat tona, e njohur dhe e lexuar nga të gjithë njerëzit, duke qenë manifestuar se jeni letër e Krishtit, e hartuar me anë të shërbesës son dhe e shkruar jo me bojë, por me frymën e Perëndisë gjallë dhe jo mbi rrasa guri, por mbi rrasa të mishta të zemrës. Dhe këtë besim ne e kemi ndaj Perëndisë me anë të Krishtit. Jo se jemi të aftë nga vetja të kuptojmë ndonjë gjë sikur vjen nga vetja jon, por aftësia jon është prej Perëndisë, i cili na bëri të aftë të jemi shërbenjës të beslidhjes së re, jo të shkronjës, por të frymës, sepse shkronja vret, por fryma jep jetë. Por në qoftë se shërbimi i vdekjes që ishte gdhendur me shkronja në gur, që i lavdishëm ai sabit e Izraelit nuk mund të vështronin me sy në fytyrën e Mojsiut, për shkak të lavdisë së fytyrës së tij që do të prishej, sa më i lavdishëm do të jetë shërbimi i frymës. Sepse nëse shërbimi i dënimit që rrethuar me lavdi, shumë më tepër do të teprojë në lavdi shërbimi i drejtësisë. Sepse edhe ajo që u bë e lavdishme nuk pati lavdi nga kjo pikpamje, për shkak të lavdisë që ka përcen çdo mas. Sepse nëse ajo që ishte për të prishur u rrethua me lavdi, ajo që mbetet është shumë më e lavdishme. Duke pasur pra një shpresë të tillë, flasim me guxim të madh, dhe jo si Mojsiu, i cili vinte një mbulesë mbi fytyrën e vet, që bijtë e Izraelit të mos vështronin me sy fundin e asaj që ishte për të prishur. Përmendjet e tyre u verbuan, sepse deri më sot në të lexuarit e dhjatës së vjetër, ajo mbulesë mbetet e pazbuluar, e cila prishet nëpërmjet Krishtit. Por deri më sot sa herë lexohet Mojsiu, një mbulesë mbetet mbi zemrat e tyre. Por kur Izraeli të kthehet te Zoti, mbulesa do të hiqet. Por Zoti është fryma, dhe atje ku është fryma e Zotit, atje ka liri. Por ne të gjithë, duke soditur fytyrë zbuluar lavdinë e Zotit, si në pasqyrë, shndërrohemi në të njëjtin shëmbëllim nga lavdia në lavdi, si prej frymës së Zotit. Amen.